Të nderuar, unë jam doktor Enver Halili, mjeku neurolog, që kam patur të bëj me gjithë situatën që prej një muaji. Atër mund fillojmë pak të nderuar kolegë. Nuk e kam menduar kur në jetën time se mund t'isha në këtë situatë vështirë dhe këto kushtet vështira. Nuk dua të merre me analizimin e situatës, pasi këtë le ta bëjnë organet kompetente, pasi të kenë në dorë të gjitha provat tona, jo vetëm në audio, por edhe në video. Dua t'i kërkoj falje, publikisht, doktor Ndriçim Kallashit, kolegu tim Skabran, që është përfshirë në këtë situatë një mujore, është përfshirë vetëm në momentin e fundit. Është përfshirë vetëm për të mbrojtur jetën time dhe jetën e ti ndaj një kërcinimi të sigurt. Edhe njëherë, ju falenderoj për pjesëmarrjen të gjithëve. Çfarë ka ndodhur, doktor? Sa të rrezikuar jeni ndier gjatë kohës që ky person ka shoqëruar tatën e tij në spitalin e tij? Zoti Ardit Klima ka qenë shantazhues, provokues gati çdo ditë në spital. Jo vetëm me mua, por me të gjithë. Dhe në momentin që unë kam reaguar, mendoje çfarë situate ka qenë. Ka qenë një moment ekstrem, ai të cilit gjithkush mund të reagonte madje edhe më keq. Sa kohë kishte ai dhunë fizike? Pacientin nga jush ka ushtruar dhunë fizike? Sa kohë kishte që vinte në ambientet e spitalit? Prej gati një muaji. Një muaj. Ka ushtruar dhunë pacientin nga jush? Po. Çfarë dhune? Dhuna kryesore ka qenë verbale dhe më pas ka përfunduar pjesën dhunë fizike. Doktor, juve thatë që ka ushtruar dhunë verbale dhe shantazhues. Pse nuk e keni denoncuar në polici që ishin marrë masa që të parandalojnë? Është denoncuar në polici, nuk janë bërë gjërat në kohë dhe përfundon në këtë. Policia sipas jush? Policia e ka marrë një ditë më parë në dy raste, e ka shoqëruar dy herë në polici dhe në dy rastet është kthyer në spital. Pas publikimit të videos, sa të rrezikuar ndjeni gjatë kyre ditëve në vazhdim? Kanë vazhduar? Po, kanë personin në fjalë është rikthyer sërish atë ditë në spital, ka ikur në shtëpinë vetë më pas dhe ditën tjetër ka vazhduar të kërcënoj pjesëtar të tjerë personelit tonë. Ju aktualisht jeni pezulluar nga puna? Aktualisht nuk kemi gjë zyrtare, por thuhet pak në media, mësojmë se prokuroria ka kërkuar diçka të tillë.